një rast tronditës dune në familje është bërë publike në mediat greke ku protagonist janë dy të rinj shqiptar. 28-vjeçari Aurel Kurti ka mbajtur të mbyllur dhe ka dhunuar barbaresht bashkëshorten e tij 22-vjeçare për një periudhë 2-vjeçare. 22-vjeçarja u zhvendos nga Shqipëria në Volos në vitin 2021 pas martesës me bashkadetarin e saj 28-vjeçar. Aurel Kurti përshkruhet si një bashkëshort mizor që nuk e la kurt të mësonte greqisht gruan dhe të kishte kontakte me njerëz të tjerë. Sipas mediave greke, dhuna ishte shtuar në momentin që u bë e ditur gjinia e fëmijës së tyre, pasi 28-vjeçari nuk dënte vajzë. Kur lindi fëmija, nëna dhe foshnja jetuan për 5 muaj me grilat të mbyllura dhe pa marrë rrezet e diellit. Rajet ishin të përditshme dhe 28-vjeçari nuk e lejonte nënën të shkonte te mjeku për vaksinimin e fëmijës dhe as të thërriste mjeku në shtëpi, shkruan Prototema. Rasti i rëndi dhunës dhe ngujimit të gruas së bashku me fëmijën u zbuluan mbrëmjen e 21 shtatorit. Ishin fëmijët e çiftit shqiptar ata që u mobilizuan pasi dëgjuan mbritmat e 22-vjeçares nga brenda shtëpisë. Kur kanë trokitur me këmbëngulje në derë, 28-vjeçari e ka hapur atë dhe ka tentuar të arratiset, ndërsa banorët e kanë ndaluar dhe kanë lajmëruar policinë, e cila edhe e arrestoi dhe e zbardhi ngjarjen.